se të vazhdojmë, Esme, je e lirë të bësh ritualin tënd të qerasjes. Jepja Esme, shko tek të gjithë, merrni të gjithë nga një copë. Është për të gjithë. Sa tregoj, kujdes Esme. Hajde Esme, merrni të gjithë nga pak, un kapet solo per tutti. Aq do t'i donte Rindi të kishte Esme, Rindi? Aq sa torta. Po? Chris? Sa torta? Grazie, Clinton. Mira ta, sigurisht. Jo, shko të çuna tani. Hajde, kush do ta? Rindi. Po dua ta. Qa bëni, o Silvio? Nuk është mësuar, o me këtë duke qëre, nuk është mësuar me të prekur gjokësin. Kaloni? Dhe fut kështi me më vend. O Marius. Rindi? O Rindi, si e bëjnë burat, o Rindi, jo, se pranoja të nga ty. Sopën të torta. Hajde Rindi, torta të Rindi. Esme, s'ka mbaruar Rindi akoma me tortën. O Rindi. Hajde Rindi. Rindi që të vesh? O Rindi, po si, mbaj që ka mikrofonin një. Unë ka gjithë të kohë? Si, Omegi, si t'ja bëj? Si t'ja bëj, Omegi, si t'ja bëj? Si t'ja bëj, qa t'i bëj, si t'ja bëj? Po, qa bën ti? Duke para këtë gjoks. Nuk kam parë dy s***reja. Cila? Kë? Po ke 4. Mirë, tani këto janë shi me sy dhe plas me zemër. Vetëm Megi më Po kjo hak, me ke më tonë tua. Ajde tani, po jo edhe ato hanë. Ajde na tregoj herë si ha Rindi. Dila ty. O Rindi. I think we should go Rindi out. Dhe të fshijet. Ej, çfarë të bëj? Po do më fshihet ti, fshihem, për të fshihem vetëm. Po pra fshiu thash. Shumë keq. I ka shumë bukur Arlind. I ka shumë. Mundoj të prekë. Arlind. Si kishe Megi, pak të na i kështu. Për momentin Arlind i ka pak të forta. Po, Jo, unë jam përqyve si po i dua natyrale për dreq. Po mirë, ka protezën shumë natyrale. Duke shumë bukra, Protezën e ka shumë natyrale. Mirë. Ne kemi bërë diçka. Kanë shkuar gazetarët dhe operatorët tanë që në pikë të mëngjesit tek klinika ku Esme ka bërë gjoksin dhe kemi të dokumentuar të gjithë eksperiencën e Esmes dhe Esme ka qenë e shoqëruar me një shoqërues që kishte shumë pretendime dhe pak do merrte bisturinë dhe do t'ja bënte vetë. Ndjekim çfarë ka ndodhur dhe kthehemi për ta komentuar. Shumë e bukur. Kene që kam të zonë nuk e se Nuk mund të flasim. Se? Që dje kemi diskutuar pak. Dhe kur them diskutuar se përveç stresit që kam, që ti e di, mu fut edhe ti me ato të tuat. Ka kaluar shumë kohë dhe mund pangele ka ma parua. Po, si sa aq shumë sa as me numrin e protezës që kisha zgjedhur. U shpërqendrove, s'di që zgjedhë është të... Jo, unë fakti është që frikën e kam, pastaj tani ti më bëre më konfuze akoma. I kem pyesi mirë që do bëhet tani? Po. Së shkallë është të hipi, mos të hipi. Talja 1, talja 2, talja 3. Dalëm para. O Krisi, prit. Ulemi 5 minuta këtu para se të vetëm të shoh pak. Pas kanë qik ratë. Ka qik ratë, prit. Do të del koha. Do zoti ti mbarojnë ato me numrat më të mëdhenj. A dhe të ngele fiksuve. Po, shiko, e diskutojmë edhe një herë, të tregoj dhe një foton, që dhe ti mos t'ma bësh kaq të vështirë pra, do më thënë të vendosësh, ja, nuk janë keqë, Kris. Sikur t'ishe vetëm pa farë më të mdha. Sa më të mdhaja për ta bëjmë penel. Shtu, kaq? Ishtë pak.
Jo, aq shumë. Aq shumë. Beti. Shumë, test, pa. O Kris, po model këtej pastaj. Po, mendoj që ku jeni në ku do shkojmë më shumë mirë. Thank you. E di, prandaj po i bëj. Vetëm do zot, inshallah nuk fillosh të fiksohesh, thosh çdo mëngjes shkon edhe thua ti bëni 0.5 për zotin 0.5. Se ato që i bën njëri pëlqen të kenë më ndaja. Më pëlqen pas të fotot bësh si fiksim mendoj. I kem flasim pak me decoration? Hajde çoj. Mos mundo ta bindësh, Jo pa merak. se do jenë të mijat. Mirë. Jam mirë, shumë emocionuar, jam esku. Shumë të emocionuar jemi të dy. Pa, unë për ndërhyrjen kurse ky për numrin. Mirë, pse jo, atëherë vazhdojmë shumë të fotoresh provimin e kam në sa. Sa po të mbaroj të kaloj direkt. Presim, faleminderit. Të lutem. Ky më vrap dorën atje. Po mirë, sa ta presim atë po shohim edhe Po, masat. të studios masën. Besoj që këto janë më shumë se çfarë materiali janë. Prekë po. Për materiali. Ti po i prek për madhësinë, ha ta mbush dorën Jo, po. ndonjëra. Me gjëjat që të mbush dorën. Që më mbush dorën ishte një këtu. Duk, kjo është e bollsh. O Kris, po ajo është e madhe. Ja, prit. Kjo është e bollsh. Të më pak. Kjo? Apo kjo? O Kris. Shikoj që të pëlqeu ajo ime. No, më pëlqen më shumë kjo. Shikoj se të kam sjellë dhe i mas nga shtëpia. Provoj herë këtë. Po këtë këpore. Ua, ua, kjo është më perfekte për të. Më duket se është e jote. Kjo është e imja, po. Më lër këtë mishtoren ta mbaj vetë. Mbaj, po, do ja kërkoj doktoreshës, do ja blej nga ata për ty. Të si të duket, Kris? Është kjo. Është kjo, okej. Më pëlqen, duken sikur të dyja nisë. O, Kris! Vale. Imagjinoje të fiksojnë kështu, imagjinoje kur të bësh dot. Pa, po prandaj thash, do ta marrim ndonjë nga këto me vete, që kur duash të prekësh ndonjë gjë, të ta jap. Do i them, do i marr një pak me vete. Kjo është, po, mbushe mban dorën? Nuk e di nëse do gjej në një shirin ta mbush edhe pak më shumë. Diku tjetër andej që të ishte, se shikon është rrodhur pak. Po të duket e butë, mua më duket shumë natyrale si protezë. Po duket, se e ke parasysh Kris, kjo është si plastik. Faktikisht, si material më pëlqeu ky. No, mua kjo s'më pëlqen se kjo duket e vetë dorën aty dhe të le formën. Përse kjo, shiko si është kështu, për shembull, nëse do jem në krevatur, nuk e fjetur, dhe vetë kështu, kjo bie e le formën naturale të Si ato të tua, s'kam parë në dynja. Ai patjetër që po ma bën kaq të duket më e thjeshtë sepse jam shumë nat. Po jo, kjo është e vërtetë. Besoj që është stres në vetë se të bashkëpunim me kushtet është vërtet. Po shoqëri zotit që kemi ardhur. Merren çik me sportivitet. Prandaj po bëjmë shaka. E vëre që prap stërrin duart e kjo dhe edhe mua më pëlqeu në fakt më thënë drejt. Stërrin duart ty, mua unë ata vetë tishëm të vija. Pse lëmuar që shprehën ti? O Kris, po do jetë poshtë lëkurës. E di, jo po them se materiali që ka i bukur. Është i bukur. Inshallah të moshat mend deri në vonë. Shikoj çik, se materiali mund të jetë ky, po mas më të vogël se kjo. Ja, unë mendoj që kjo është perfekte për mendimin tim. Ja, vere të si ta mban dora? Shisë rrin dorë kjo. Oj që ka fiks për dorën tënd. Po prandaj. Po është më bukur kur ta nxjerr dora kështu dhe e mbyll. Nuk e di, mua më shjon më shumë kjo, me thënë drejtën. Ja, do e diskutojmë edhe me doktoresh. Gjithsesi do të flasim me doktoresh. Si e? Mirë, emocionuar, po mirë, e di ku jam, e di që jam në dorë të sigurta dhe e di çfarë dua. Dhe ato zgjedhjet që ne kemi zgjedhur bashkë. Mua më pëlqen shumë doktoresh. Shumë. Por kam bërë Kristin sot me vete, Renzi. Dhe mua më janë dërsitur duart. Po, ti ka përdorur, këtu jam popular, i ka përdorur. Po, i ke konsumuar, le të themi, jo i ke përdorur, sorry. Dhe do të ndryshoj masën. Po, shiko ku shkoj. Ja, sjaron edhe ti se nuk e kupton ky që po të ve këte, më del këte dhe ngjan keq, po kush e ka dhe e dirësjetër, ka shumë e pas ke shtryrë. Ka zënë mos sikleti për ty. Jo, mendova pak të ndaj që mund të hapni krahun. Po, hapni krahun njerëzit, po. Shpjegoja çik, Rez. Ne folëm pak me Esmen dhe gjithmonë ne respektojmë anatomin, plus pastaj që dhe Esmen tha dhe vetë që duke pasur këtë profilin elegant, si gjithmonë këtë pamjen që është si franceze pak, si italian. Nuk deshim që të bënim diçka shumë të egzageruar.
Nuk besoj se do kesh shumë dhimbje dhe sot brenda ditës mund të shkosh në shtëpi. Really? Okay. Love that. Faleminderit. Okay. Po se duhet të kthehemi në emision. Javën tjetër do jemi për në emision? Them se okay, perfect. Perfekt. Si që shikoni, sa po mbarova vizatimet dhe jam gati për të futur në sallë. Dhe jam shumë happy kur të dalë që aty do dalë me Në fillim mendova se Kris ishte shumë i shqetësuar për Esmen dhe donte ta shoqëronte për t'i qëndruar pranë në një moment delikat, siç është një ndërhyrje. Por tani Kris po besoj seriozisht që ti ke shkuar vetëm për të patur në kontroll masën e gjumsit të ri të Esmes. Natyrisht ishte edhe ajo pjesa që puna e madhësisë. Unë ja kam shprehur se si më pëlqejnë, por dhe u kënaqa me thënë drejtën dhe nuk e mendoja që ishte aq e kollajt, aq e shpejt si gjë. Jo, po ti u kënaqa e para se unë ta dija si fillim që për ty t'ishe mes shumë protezash silikoni, do ishte si kënd lojrash, do të kisha çuar që ditën e parë. Do thoya Kris do t'i bëj gjithë takimet me proteza silikoni. Në klinik, okay. Esme, I ka konsumuar, i thash dhe atje, i ka konsumuar se gjatë gjithë kohës bënte prova. Po. Zinte dora e pash, edhe pretekst shumë i mirë për ta vëndorën të gjokse. Po, Kur ke protezë. Është vërtet. Jo, po mua është era e parë që prekja një protezë të trupi një femre. Dhe tani s'do të kthehesh më kur pas. Jo, s'do të. Kris, një sekond, kur thua hera e parë që prikja një protezë në trupin e një femre, flasim për një situatë si Që ishte Esme aty dhe po vinte ato protezë. po, apo ish partnerët të tuat nuk kanë pasur asnjëra implante gjokse. Kam pas. Ka patur. Po, Dhe për ty, do të them me drejtën kam qenë në disa operacione. po, Po, prap gjokse. ke bërë njëjtën gjë? Marr dorën. Njëjtën gjë. Thjesht kam parë më shumë se sa të zgjidhe sepse kemi pas diferencë moshën atë kohë. Për një partner flas. Ka qenë më e madhe se ty. Po, ishte më madhe. Po mirë, ti sërish, edhe aso kohë ishe tifozi gjokseve të mëdhaja? Tifoz, unë jam më shumë të gjërat bio me thënë drejtën, sërse unë shumë i fiksum të gjoksi madh, po Jo, gënjen, sepse kur bëra lojën me foto, ti ke zgjedhur gjoksin më të madh. Atje shkove dhe gjete protezën më të madhe. jam dakord ta mbaroj, por nëse nisesh për ta bërë, bëj një herë mirë. Ktu desha me dal. Po si është ndjesia në një gjoks me implanta? Shumë pak mendoj që është diferenca, është dhe kjo pjesa që është pak e fortë në fillim, pas e fillon squllet. Mi flasim kur është i squllur. Kur është i squllur, mua për shkak të zëm në atë rast që kam provuar squllur nuk më kanë gjitë shumë. Pse? Nuk e di pse, nuk ndoshta ndjesia ime nuk më ngjit shumë. Se kam thënë kur, po sorry. Si janë Marius? Qëndrojnë gjithmonë të ftohta, qofse gjithë trupi është val, i ke zjarr se i ke të freskëta, po prit, se do ftohen. Imagjino kur shkoj temperatura 42 gradë. Do jenë të ftohta, thua. Është e vërtetë që gjithmonë sado trupi të jetë i ngrohtë, ato janë gjithmonë qëndrojnë të ftohta, edhe vetë vajza do e ndjejnë. Dhe a i duam ne Marius gjokset e ftohta? Mashkulli nuk është se e ndjen fort, vajza e ndjen më shumë. Jo do ta ndjej. Po Mashkulli për ty Marius si ka qenë kur ke patur pranë vajza me gjoks me implante? Dëgjoj, në momentin që ajo është diçka duket natyrale, duket shumë bukur, po qofse eksagjerohet, bëhen si topa futbolli, nuk është aq bukur, se rinj qëndrojnë gjithmonë të forta lart. Është bukur kur bëhem si formë loti. Si pik loti, dalim pak ancore, pak nga poshtë. Dallimi nuk është shumë i madh. Midis origjinaleve dhe Po. Kështu që Po ti e djalë gjoksesh Marius apo djalë vithesh? unë jam më shumë natural siç e ka bërë Zoti, po nëse vajza ndihet mirë me ato, pse jo? Jam Po jo, gjoksi apo vithesh? më shumë vithe. Vjethe, normal. Më shumë vithe. Po. Mundësisht natyral. Ti ke bërë një styr. Ajo ishte kuptuar se Ngeli duke komentuar fotot që postoi në Instagram e vitet, kështu që këta e kishim kuptuar këtë përgjigje. Unë duke gjykuar Qafa? Marius nga Nuk të mimikat kuptova. që ti ke shoqëruar këtë eksperiencën e gjoksit të Esmes, pra ke bërë ca mimika si gati i neveritur, po mendoj që ti ke një lloj fobie nga gjoksi? Jo. Nuk të ha Të vjen dot nga gjoksi? Jo, është Esmia se si më duket Esme, si të dukem? si Osmani. Kush është Osmani? Jo, më dukesh ndryshe, nuk e di pse. Ka shumë vjetë re diferencë? Jo, më dukesh ndryshe se të ka ndryshuar dhe forma e trupit ring kështu. Më përpara ime të vërtet shumë drejt. Po rri tani kështu sepse jam në fillimet, domethënë po kuptoj. shërohem Mos harroa te kursen ta vesh, ta thash edhe që parë është shumë e rëndësishme. Faleminderit. Natë për natë, ditë për ditë, se për ndryshe do kesh Ma ta probleme. mjekja, faleminderit. Ta them edhe unë. Faleminderit. Ki kujdes ta marrësh atë kursen, është shumë e rëndësishme ti mbash gjithmonë
Dhe për 2 vjet i ke në masën që duhen. Për 2 vjet. Po, një vit e gjys 2 vjet. Kur hapas hapi vajzat.